Përshëndetje krejtve, mirë se ardhët me këtë video të re. Veç deshta para se me nis video me ju tregu për krejt ata që e dojnë driftin, që e dojnë kerret, që e dojnë aksionet, që kisha lut me kqyr këtë video deri n'fund mos me lanë asgjë. Edhe kqyrni me një kohë kur keni shumë kohë të lirë, merrni çka me hongër me pi, shijoni këtë video se keni me pas çka me pa, është shumë ekstrem, ka dalë mirë, aksion, jo si çdo video tjetër, kështu që E vazhdoni kqyrni këtë video edhe shihemi në videon tjetër. Bye bye. Jo, mirë se erdhët njerëz me një video të re në këtë kanalin tem. Jena këtu me për me lojën e njëjtë me Driver San Francisco. Jena këtu me një kerr klasik që pe shihni. Është nuk e di se çfarë viti, veç klasik është. Edhe që pe shihni shumë i vjetër. Kështu që kena me provu tash me dalë për qytet me të, që është me vozit, se besoj që me nashta edhe besoj se ka, këse Aston Martini ka që vjetër, në me thonë. Atë, edhe për që në ndeshje. Që për shitëm do këtë edhe për drita këta. Shumë ka i mirë dhe me thonë edhe për drita besoj. Për shpejtësi nuk e di se kena provu hala veç e shohim gjatë lojës se çfarë shpejtësie ka me pas edhe shpresoj që ka me pas edhe shpejtësi edhe veç nalim që të veç një minut. Do me thonë, nëse jeni i ri këtë kanal mos harroni me bo like, me bo subscribe edhe me komentu çfarë lloj video, çfarë lloj loje me lujt videon tjetër, çfarë lloj challenge me bo videon tjetër edhe shkojmë tash të vozitni me testojnë, do me thonë. Shkojmë që nejna. Shumë shpeshin edhe për drift. E kisha provu mu mjek policia, po s'po du me rreziku se shumë i mirë Aston Martini. Besoj se edhe edhe mu prish prishet ma zor se besoj se kam bo pak ma real. Mo Jo njerëz po prishka. Hajde të shkelem do njerëz. Ha, s'manësh. Edhe qysh pe shihni, shumë klasik, shumë i mirë. Për mas qështu, me thonë për jashtë duket qështu, që si zot një të vetë. Qëra unë këtu. Besoj se nashta edhe ju ka ra me pa unë e herë kësi kerre të vjetër, ose edhe kësi Aston Martini, po nëse jo pash që se në bele qëtë lloj kerre, qëtë lloj, pa menoj që ti vitit, pa ka shumë ngjashëm, me një projekte ku më pa, nashta jo të njëjtë veç o kanë firmë tjetër kerre edhe ngjyrën e pas kuq edhe nuk e di far firmë o kanë edhe far vitis. Më thonë për qytet e ku pa. Edhe besoj se ja kish vlejt edhe me ble, po në tash s'janë gjanë të lirë, këta janë shumë shtrajt. Edhe janë të vjetër normal. Kështu që po e dalim pak me shiu. Ose e kthejmë edhe te garazhi, do me thonë e ndrojna, po njerë për shiujna edhe pak. Edhe s'po më nalë më bo bajat edhe A, më polici Naj Pa i, o, polic, po Shumë një s'ka vë Mo, mo, mo Ai A, policia në njakën këto më aksident në shkau, po. Edhe, jo, jo, ta kale polici më salë më në mëri. O, faleminderit, të polic. A që këna t'ikën që këna? Që këna t'ikën policisë po rrok, hajde nëse mojnë me ikë për rrok. Mos rrok, mos rrok, mos rrok, mos rrok. Mos rrok. A, jo, jo, po, okej. Ka më rrok keq, ha? Jo, kështu, o. Jo. qetë, shumë keq më thonë. Po e provu, që policia po para. Po i po... Mos më... O... Ma shumë minute ja kam kontrol nga me njerëz që me NPC se me polic. Malin u e di si për inati. Mos më rak qashtu. Ik, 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 ik. Ikëm, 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 ikëm. Bye bye. Aksion baka. Aksion, e nga presto. Mos t'i pa reklam. Pa pare. Ne shumë aksion të shku shpeshene. Edhe më që m'ja bo, më që m'ik pak me bo të a, ora, kom, ora, kom, ora, kom, ora, kom, ora, kom, ora, kom. Saska, saska. Ma, të të. Ma preshën kerën. Tash të mhes, tash të po shkojna për ndojna kerën edhe kemi me një kar tjetër, kështu që shkojmë. Edhe që ko këthymë njerëz me një kar që e kam marak shumë edhe e du shumë, është Dodge. Tash e shohim edhe farë Dodge është, këtu ja lexojmë emrin. Ky Dodge është Dodge Viper, SRT, SRT HD më duket për shkruan. S'peshe mirë, nuk po më me lexu në ekran mirë. Edhe që e ka shkruan nuk e di sa i shkruan që të nuk po më me vrejt. Na ka marak shumë. Edhe lojnë kështu kam pas kam më i vogël. Shpeshene shumë për drift ka ka. Shumë në ekstrem i mirë. Shumë. Dera kush ka drift. Na me provu dikon me i drift. Me provu qëto një... Shumë për drift të mirë. Shpeshene, në më thonë, tepër i mirë për drift. Bo, aki edhe është bash special, special ose special ose ekstra për, për drift diçka, besoj. Shpeshene direkt drift po kthehet. Këna provu edhe drifta me të pak ma shumë. Se ma jo me një pa njerëz. Të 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 këna provu edhe me sjell që të kanë, të provojna me sjell. Shpeshene Shpeshene është edhe për edhe sillet, dhe më lehtë sillet, ose ka lehtë. Nejse vazhdojmë. Se kalën gumat. Shishit kanë të mala. Uuu, par drifti. Shumë drift i forta. Mo, jo, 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 mos... Kështu va. Të vajna një drift që të ma të fort. Jo, ta që më ishin. Kështu va që të rëva policinë. Nga më vonë shumë shpejt kam me pru edhe një lojë është të për telefon si Forza Horizon 6. Dhe kam me tregu edhe juve emnin. Shumica besoj që më në edhe me ditë se cila lojë është. Normal kur ta kallzoj. Është pak a shumë prodhim kinez. Ama është domethënë me shkruajna me komplet anglisht. Edhe është pothuajse 100% Forza. Veç e ka emrin tjetër edhe normal është kineze, jo është prej unë prej atyre që kanë drejt Forzën. A nuk është shembull, nuk mund të thonë që është Forza Mobile, se ajo është këtë lojë tjetër, po veç që i përngjan Forzës shumë. Edhe një që më ka pëlqyer shumë pjesa e lojës është që për shembull logot e kerreve, emrat e kerreve i ka origjinal sikur një reale, për shembull BMW, në shembull e ka mm, për shembull M4, nuk e ka shembull që ka shumë loja tjera që nuk e kanë nashta edhe licencuar ose licencën me përmend me emra një me për me, me përdor emrat edhe logot, kështu që ajo më duket e ka licencën ose e ka logot e kerreve, emrat e kerreve i ka krejt 100%, edhe kerret i ka krejt 100% që janë edhe një jetë reale. Shumë dirty fruit. Edhe shpresoj që ka me pëlqy edhe besoj se ka me pëlqy se është shumë lojë e mirë. Veç se jam të prit me marrë një telefon të ri edhe me pos vend më shumë edhe mos më shku lag, me pas grafika pa mira edhe ma lehtë me ba video në kompjuter. Se nëse e bëj prej telefonit atëherë zonin nuk kam qysh me ndreq mirë. Kështu që presim disa ta marrim telefonin tjetër edhe e bojna. A pse jo me surprizë. Edhe pse jo ju me surprizë edhe një këshyrim tani. A nëse pëlqen ajo lojë e bani shumë lajka, komentoni nëse ju pëlqen për me vazhdu me, lë, me atë lojë. Me ndërru këtë lojë se besoj se edhe nashta ju ka bo bajat kjo lojë veç që mu po më duket e mirë, veç ato po vazhdoj. E nëse juve nuk ju duket e mirë, atëherë komentoni me ndrru edhe në ndrroj lojën. Edhe kur ta ndrroj lojën tani du shumë lajka. Kështu që besoj se kam me pëlqy edhe ajo lojë edhe besoj se shumë shpejt kam ja pru. Më edhe me bo video edhe me FIFA telefoni do me thonë se në kompjuter nuk e kam se është këtë shtrejt me ble edhe nuk kom menu që ja vlen me ble se unë për vete nuk rri shumë në kompjuter dhe ca për ju me pune video. A nëse shembull e ble ku me ditë sa para atë lloj për shembull FIFA, atëherë unë nuk e përdor edhe veç më shkojnë parët hoq edhe edhe për që ato nuk edhe nuk e ku marr edhe që shpeshumi dhe me thonë këtë kena një aksion kështu që shkojna e njekun pak edhe ku mjerë me këta o, që ka kësi Shkojna e njekun që aksion e këqyrëm se çka ka ndodhë Apo mujna me gjejt mas pari se Ja, ka, janë zhuk Nejse, vazhdojmë na me knejna Kështu që që kam të fol për FIFA-n Muj me pru edhe telefonit, FIFA-n e telefonit, po ato besoj se keni çdo njoni edhe nëse doni dikush mundi me tregu, ja tregoj username-in edhe pse ju lujna edhe bashkë, mujna me ba video të luj bashkë. Edhe kënaqemi. Kënaqeni ju, kënaqeni unë, bëj videon, kënaqeni ju të këshyr. Kështu që që është të. Po pak është rrug. Shpesheni me këtë kerr kom po shumë drift ose shumë kërkaj mirë për drift që se pas na ditë më herët A pse na ishte ku mona me vozit po nuk është ku vozit për për qështu bashkë me testu edhe tash më shkuna pëndërojnë na më të garazha Po mos u nal. Kështu që Kështu. Kështu që do me thonë shkojna ma në kerrin tjetër edhe vazhdojna pet, kështu që shkojmë. Që ku kthim me një kerr tjetër, që me një kerr që prej mes e kisha pa dhe besoj se është i mirë. Ky kerr është që shpeshen e Ford RS200, që do duket për së mrena. Tash ju tregoj, qështu, këna, edhe për mbrapa pjeshin, besoj se ma motorin e pasa për mbrapa për dashëm Nuk po muj me pa të pus, por besoj se motorin e pasa për para, në është për mbrapa, për para pak e ka kepek, si, mm, si McLaren e shumë kerre tjera. Që që është këna provojna, ama po zhdumë s'po duke që për drift më shumë. O, a, va, va, që po kërsit ka. Pëlqe ka gjuma shumë, se nuk e di pse s'e kom marrë më herët. E me qëto mujna mu jek me policë dhe se na zonë korë, se 137, diçka në shpejtësi nuk ka shumë shpejt, veç besoj se në drift kam konë shumë i mirë në kontroll, që shpesheni. Edhe në zhurmë, në ekstremisht shumë pëlqej ka. Çfarë drifti. Që është edhe drift jam mësu me bo shumë, a. Që kërsit ka? A, po kërsit ka, po, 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 po. Po, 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 po. Are mos. Edhe në shpejtësi, ka, ka, ka gjë i mirë, që ka gjë i shpejt, 140. O, shumë po boj ka me njerë. A fishlimin mos ka të një normale. A më a më një që? Ooh, pari kthirët janë. Shumë driftin e forta. Çuk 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 bo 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 bo. Al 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 al. Shumë driftat e fort po po bajkan me qëtë ka. Po më vjen pret. Au, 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 au. Çfarë drifti. Shumë ka ka i të rëndë për drift edhe më thonë. Dhe gjaj rrugën ku më na mu kyç për këtë rrugën tjetër, njëjtën drift me ba. Besoj se që të dikon, se s'po du me hi bart me ba driftin për shkak se Që që që, o, o, o. Jo, kjo dështoj. Ta provojnë edhe njerë njëjtën drift me ba. Nëse nuk funksionon drifti, që këna ndrojna kerrin nëse funksionon, funksionon, edhe apa të ndrojna kerrin. Hajde edhe njerë kështu. Kështu që çka që sa i përket të kerrit, po shuna pe ndrojna me provu në një tjetër shka se kena provu deri sot, edhe kthehemi domethënë shkojmë. Edhe që kuptim domethënë me një kerr tjetër, ka ka diçka ekstra edhe i veçantë, e i vetmi kerr vet. Edhe të shumë një për jashtë që duket komplet. Shpesheni është Lancia ka emrin. Kështu duket përmrena. Qështu, do me thënë ta shumë e njëra është për një vejt. Jo, për dy vejt është. Zhumën pas ka gjithë një. Tash ta shumë për drift ta ban. A, është për shpejtësia, për çka më shumë. Për drift, ka për drift më shumë shpesh. Në është edhe për shpejtësi veç për drift ka më i mirë se për shpejtësi është më i mirë për shembull Lamborghini e këto tjera që janë më të shpejta. Po për llojin e vet nashti është i kostumizum, e, i ka 5 të shtunë nashti edhe për që ato unë nuk edhe për shpejtësi, do me thonë mi krasu me llojt e veta. Kështu që vazhdojna që një kogulla presh. Oh, cheeky. Ka vlla krisht ikëm nëse shkon të na një pa letë shkrin shkon në ekstrem super kish dalë si film aksion do me thonë o ju ose nuk presh o se presh ke Që këtë rruga ndresh, të mësa ndërprej të shtru asfalt. Qfar drifti. Shka, ka karakteri. Shumë në ekstrem për drift i mirë që tjerë që e kom marrë sot. A që të dyta që e kom ba sot, nas një video tjetër si kom ba, për juve që e dini, e dini, për juve që se dini, dini një që video për me ditë. A, më në polici, shtua për pak. Po... Dhe me thonë që të vende nuk, nuk u të shumë për me fluturu, po për tokë edhe me i drift mirë tani. Par drifti ja vlen për këtë video, ja vlen në fillim videos me qitë një të regu që me kështu deri në fund se kam e pas shumë sene ekstreme do me thonë. Oh, jo. Qa, në është vetëm mësyqim. A në të kjo vlla për ishte që që në shopën a qa që ka për më dhe. Që pa i ka gjuhë. Ah, jo, policia, apet. Hajde të provojna mi policisë me këtë kerr. Të nalë e i këm me, me, me full speed, mos na zanë, se të nalë të nalë ka dalshëm. Të fuzim me drita pastaj se mojna mi me e qyshën në të. Kështu që shkojmë i ma sa më shpejt. Edhe, ops, ikëm. Tash më drita se më bajna se Ku e lanë policinë e kësha me nalë shumë. Që më duke kështu se... Që më të shku pështjallë, po... Po, po ma këtë në herë, na. Se kam Lamborghini se i ka kalzu, o kam dorë në shlirut. A, ma, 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 ma. Drejto, drejto, drejto. A një herë marrë, më duket, kështu. Kështu që ma preshën kerrin. Veç me marrë një kerr tjetër. Që me marrë në të policisë. Ta marrë në të policisë. Për për që të. Kështu që që kjo video, që kjo video sa i përket e, kësaj video. Edhe besoj se ju ka pëlqyer, nëse ju ka pëlqyer mos harroni me bë like, me bë subscribe dhe me komentu çfarë lloj loje edhe çfarë lloj challenge me bë videon tjetër. Edhe me komentu nëse doni me ndërru lojën ose çfarë loje me lujt. Një aksident qëto live. Edhe kështu që shihemi në video tjetër. Bye bye.